Happy Day. Atëherë sot si arsye e mbledhjes sonë që jemi këtu si mysafir profesor mediume studenta nxënësa është pikrisht iniciativa e marrur nga vet profesoresha, njëkohësisht organizatore e këtij evenimenti, Niko Qire është profesoresha Besire Mjaki dhe profesoresha Zilfie Purrellku dhe Ajeti. Arsyeja e saj për këtë iniciativë është thjesht debatimi, shtjellimi i tematikave më aktuale në vendin tonë, për të rinë tanë kryesisht, janë dukuritë negative cilat po influencojnë shumë të rinë tanë në, më së themi, në aspektet negative, po kryesisht janë ato cilat arsyeja për cilat jemi mbledh. Janë kryesisht tematikat si bullizmi kibernetik, është diskriminimi në shkolla, është rrjetet sociale dhe ndikimi i tyre negativ tek të rinjët tanë. Mendoj se kjo iniciativë rrjedh nga ajo obligimi që profesorët tanë ndjejnë ndaj nxënësve me cilën hasen 8 orë në ditë dhe shohin ashtu në mënyrë të drejtë për drejtë se si gjithë këto dukuri negative vlojnë dhe kanë një efekt dhe një influencë shumë negative qoftë në aspektin e realizimit të ligjëratave, qoftë në aspektin e vëmendjes së nxënësve, andaj edhe është marrë si një detyrim borxhlie që më them profesorët, institucionet vendasit tanë janë djenë, do më thonë, për kunder nëzëndësve dhe të rinjëve tanë. Në shkollën tonë, për me qënë se jemi shkolla cila i mbën nëzëndësit e të dy palëve të komuniteteve, Shqiptare dhe Macedonase, për të risa kam qenë unë nëzëndës e këtus, ishë nëzëndës e tani më nuk jam, nuk kemi hasur në rastet e tila, mirë po, me ndryshimin e kohërave dinamike, tash ka ndryshuar edhe gjeneratat, është mentaliteti është tjetër, hapësirat janë ndryshe dhe mund të them që janë shfaqur, mirë po janë në atë masë që janë të menaxhueshme. Disha do të pyes pas përfundimit të këtij prezantimi, çfarë konkretisht do të ndërmerret që të zbutet kjo çështja e bullizmit? Atëherë meqense edhe jemi bashkëpunim mes shkollave ekonomike dhe juridike, potencoj faktin që është juridikisht, meqense dëshirojmë të në një mënyrë ta vetëdijësojmë institucionet shtetërore që të ndërmarin hapa më shumë në aspektin e teknologjive, me qenë se gjithdo problem modern sot kërkon edhe zgjidhje moderne. Dhe në këtë aspekt, atëherë duhet më sa më shumë të avancojnë teknologjit preventive të shtetit tonë, me qenë se gjithë shka sot të i kalon në përmjet teknologjive, dhe problemet po shfaqen në përmjet teknologjive, andaj gjithë shka që duhet implementohet si mas preventive duhet jetë e përcaktuar me ligjë, andaj unë mendoj që duhet sa më shumë komisioni kibernetike të zhvillohen, të krijohen, por edhe të avancojnë masat preventive teknologjike tek ne si shtetë që i posedojmë. Ne jemi për shkollës Arseni Jovkov. Tarik Mustafi. Çfarë teme keni? Çfarë do të prezantoni sot? Sot kemi zgjedhur të diskutojmë para publikut një temë mjaft aktuale që është kohës së fundit, ku janë të prekura të gjitha moshat, ka të bëjë me bullizmin kibernetik. A njeh ndonjë prej shokëve tu që ka qenë bullizuar nëpërmjet rrjeteve sociale apo personalisht jo, por kam dëgjuar raste që janë të bullizuar edhe këtu në shkollë. A jeni informuar apo do të informoni nxënësit se çfarë duhet ndërmerret në këtë rast? Po, kemi më treguar se çfarë masa të ndërmerren dhe si të parandalohet ky lloj bullizmi. Cilat do të jenë? Është së pari është ta na shkalojnë mesazhet që vijnë nga rrjetet sociale dhe nga emailet, ato të mos mirë afër zemrës, të na shkalojnë për të ruajnë si dëshmisi dhe ti përforcojnë pikat tona të forta. Cila do të ishte mbrojtja më e mirë nga bullizmi, nga ky lloj bullizmi? Mbrojtja më e mirë është ndoshta të drejtojmë të disa më profesionistë që janë për këtë fushë dhe të diskutojmë ato të shqelojmë problemin. Unë jam Kanita Berisha, nxënëse e shkollës së mesme të qytetit të Shkupit Sveta Ndimov. Çfarë tema keni sot prezantoni para nxënësve? Temën që e kemi përzgjedhur ne me bashk moshatarët e mi është tema ndikimi i rrjeteve sociale, është që është një temë mjaft aktuale kohëve të fundit, që i ka prekur të gjithë moshat, mirë po posaçërisht të rinjtë. Çfarë duhet bëjnë të rinjtë? Ti përdorin apo mos i përdorin? Duhet i përdorin, mirë po të ketë anë pozitive. Do me thonë ti përdorin për mësim, për kësi lojgjora, jo për keqë përdorime si të fotografive e kështu me ratë. Si komentoni fenomen
fenomenin e TikTok-un këtë kohë? TikTok-u, me thonë të drejtën, e ka prish mendjen e të gjithë të rinjve, ku mendojnë që çdo gjë që shfaqet në TikTok është si në jetën reale. Në fakt, ajo është komplet diçka gënjeshtër. Unë jam Nazife Mustafa, jam prej shkollës së mesme të qytetit Shkupit Sara, drejtimi ekonomik juridik. Çfarë teme do të prezantoni sot para? Për sot e kena të prezantojmë temën për diskriminimin në shkollë. Për diskriminimin se si faktikisht diskriminohen fëmijët, faktikisht për që ka të bëj, do me thonë, në përmjet racës, në përmjet gjinis, në përmjet pamjes së tyre, në përmjet varsisht, do me thonë, se si e kanë kushtet të tyre të jetesës e kështu me radhë, dhe fatkecisht është një problematik që është me një përqindje, do me thonë, të caktuar, që është shqetësuese, mirë po, ne do të mundohemi që të zgjedhim këtë problematik dhe që mos të shfaqet dhe të ulim përgjindjen do me thonë të diskriminimit në përshkolla. Një prind dhe një prej nëzëmësve në shkollën tuaj që ka qeni diskriminuar apo vazhdon tjeti diskriminuar? Momentalisht jo, sepse të gjithë profesorët mundohen maksimumin, faktikisht e kanë maksimumin e tyre në shkollën tonë, që çdoherë do me thonë t'i përkrahin idejt dhe mendimet e nëzënsve, që ato të rinë do me thonë qëllimet e tyre në jetë. Unë jam Suda Ismaili dhe mësoj në shkollën e mesme juridike ekonomike Arsenjovka. Atëherë çfarë teme do të prezantoni sot? Shoh se ka tema ndryshme, megjithatë tema juaj cila është? Tema si përgjithësi që do ta mbajmë para shkollës, domethënë është bullizmi kibernetik. Pjesën që do prezantoj unë më së shumti domethënë preket cilët janë faktorët domethënë që ndikon bullizmi kibernetik dhe se si ndikojnë ato tek fëmijët. A njihni ndikënd moshatarëve tuaj që ka qeni bullizuar nëpërmjet mënyrës kibernetike? Dhe si është, do më thënë, qëpar kanë ndërmarë, apo qëpar hapash kanë ndërmarë për zgjidhjen e këtij probleme? Personalisht nuk njoh asnjë njeri të cilin, do më thënë, është prekur në bullizmin kibernetik, mi po ne kemi rastin që ndodhi disa vajzave në Republikën e Maqedonisë së Veriut 2 vite më parë, do më thënë, ishte një formë e bullizmit kibernetik që jo bë atyre, do më thënë, këtë temë do e prekim edhe në prezant. Ishte ajo tema që shpërndashin nëpër Telegram? Do më thënë, në rritin e njohur social Telegram. Në këtë projekt kemi tre tema, të tre shkollat jemi të përfshira, bullizmi kibernetik, diskriminimin në shkollë edhe diskriminimin në përjetë sociale. Shkolla jone ka diskriminimin në shkollë dhe konkretisht do të flasim se ku haset më tej për diskriminimin në shkollë, si ta parandalojmë, pasojat e tij edhe gjithashtu edhe si të trajtojmë pasojat e diskriminimit në shkollë. Po ku haset për shembull më tepër? Çka keni më tepër se keni si nxënëse e hasi diskriminimin në shkollë normalisht ndërmjet nxënësve, por shumë shpesh edhe ndonjëherë dhe mes mësimdhënësit dhe nxënësit, mësimdhënësit diskriminim ndaj nxënësit ku nuk i përfshin idetë ndonjë nxënësi vetëm për shkak të racës, nacionalitetit apo edhe komsisë të fesë të tij, kështu që më tepër në atë rast hasim diskriminim në shkollë. A kur është fjala nxënës në çka domethën hasni diskriminim? Kur është nxënës shumë shpesh pra e lënë bazore një nxënës i cili për shembull është i komsisë tjetër, edhe kur është një grup më i madh për shembull i komsisë shqiptare, edhe është një nxënës i komsisë rome, atë nxënës e diskriminojnë dhe nxjerrin shumë jashtë aktiviteteve që bëjnë shoqërore. Ishte edhe iniciativa ime në bashkëpunim me kolegën time Zylfie Purilku Aiti, ku e pam të arsyeshme duke i hasur në çështje të cilat çdo ditë e më tepër po hasim në diskriminim edhe në zanës, dhe si ati kemi këtë qasje direkte këtu në shkollë dhe jashtë shkollës, besoj se gjithë qytetarët janë në djeni për këto çështje. Rekomandoj direkt tek Ministria e Arsime që t'i parandalojmë këto dukurit negative që hasim, që ndikimin e të temat të cilat i kemi përsaktuar janë tre temat, duke filluar nga ndikimi i rrjeteve sociale tek të rinjët, bullizmi kibernetik dhe diskriminimi në shkollë. Ja për rekomandim personal direkt tek Ministria e Arsimit që ndikimin e rrjeteve sociale ta shtinë në programin obligativ, duke filluar, duke i prekur edhe shkollat fillore, duke u nisur deri të qenka çështja e edukimit të saj. Ndërsa, rekomandimi i ditë është që të fillojmë me formimin e komisariatit kibernetik, që të arrim deri tek ndalimi i këtyre çështjeve të cilat janë problematike e çdo qytetarit.
Temat janë aktuale, si që se ka edhe më herët, gjithse cili besoj se në mënyrë të vedishme apo të pavedishme, në mënyrë direkte apo indirekte, janë të mbulizuar. Dikush mund të ketë hapin që të merë të paraqetë rasin, dikush nuk mund të merë hapin, por këto i shoh të arsyeshëm edhe prindërit të cilat nuk marrin iniciativë duke i paraqitur rasin, kur e shohin se fëmia po preket nga këto çështjet e fenomenet e bullizmit. A keni informata, m'fal? A keni informata të këto tre shkolla që sot prezentojnë, a ka pas ndonjë nga këto lloje të bullizmit dhe ku është paraqitur rasti? Domethënë fëmijët apo nxënësit ku e kanë paraqitur rastin? Po, këto tre shkollat janë të lëmisë të njëjtë juridike. Këto tre shkollat njëkohësisht deri tash jemi të vetëdijshëm se kemi pasur raste të bullizmit, nxënës të diskriminuar, por sa janë paraqitur raste deri tek vendet adekuate, kompetente, ende prapërsisht nuk kemi informacione të sigurta. Oh, happy day. Hajde, mirë mëngjesi, mirë se vini, e pësoj që jeni zgjuar tani më, sepse është bërë ora më shumë se sa ç'duhet dhe uroj që të keni një ditë të mbarë të gjithë. Për ditën e fundit të javës është e premte dhe data shënon 5 maj. Sot jemi më të disponuar të gjithë më pozitiv, një fakt për shkak se është e premte dhe një tjetër fakt sepse kemi një mot të bukur me diell dhe me temperatura pranverore sot. Do të jetë një ditë e mirë, besoj për gjithë ju si pas para kushteve, tani se cilim me fatin e vetë, po ja, unë nga studio ju uroj që të keni një ditë sa më të mbarë. Sot në program do të kemi një elaborim interesant nga ana psikologjike dhe nga ana sociale. Sociologjike, më falni, do flasin sociologu Ali Pajaziti dhe psikologu Lulzim Murtezani për rastin që ndodhi në Serbi, pra masakri i pardjeshëm i nxënësit i cili ka shkuar i armatosur në shkollën ku ka mësuar, një nxënës i shkollës fillore, klasa e 7, dhe ka vrar 8 nxënës dhe ka plagosur disa të tjerë. Një gjë që kanë tronditur gjithë rajonin, po sigurisht edhe Serbin, dhe sikur mos të ishte mjaftueshëm, edhe mbrëm ka ndodhur një sulm tjetër, gjithashtu shumë i çuditshëm dhe gjithashtu një sulm pa ndonjë arsye pasi sulmuesi ka gjuajtur me armë në mes njerëzve pa i zgjedhur viktimat dhe prandaj pra kategorizohet gjithashtu si një tragedi e cila ka tronditur për së dyti në 24 orë Serbin. Ja ta shohim se çfarë ka ndodhur mbrëmë në Serbi pas sulmit në shkollë. Pra nga sulmi me armë zjarri në afërsi të Beogradit kanë humbur jetën 8 persona. Një numër i madh i të plagosurve raportohet se janë dërguar në urgjencë, ndërkaq nga pamjet e publikuara shihet se forcat të mëdha policore lëvizin në rrugët afër vendit të ngjarjes. Ende nuk raportohet për kapjet autorit. Më herët ishte gjetur vendodhja e tij dhe ishte rrethuar nga policia. E sipas mediave serbe, autori nuk ka dashur të dorëzohet dhe ka gjuajtur në drejtim të policisë. Pra edhe pas kapjes autorit, ai nuk është ndalur dhe ka gjuajtur me policinë dhe kjo ishte një detaj tjetër që agresori është përleshur edhe me policinë. Pra ja edhe një lajm tjetër, të paktën 8 të vrarë dhe disa të plagosur është bilanci i sulmit me armë zjarri i ndodhur në Mladenë të Serbisë. Sulmuesi, siç raportohet në mediat serbe, është një djalë 21 vjeçar, i cili me Kalashnikov nga një veturë në lëvizje ka gjuajtur drejt turmës së njerëzve. Dyshohet se sulmuesi është UB, djali i një ushtaraku serb, që për momentin ende është në arrati dhe i armatosur. Policia serbe i është vënë pas, ndërsa i dyshuari nuk është dorëzuar në thirrjet e forcave policore dhe ai ka gjuajtur drejt policave përsëri, thot lajmi. Një moment dhe dyshohet gjithashtu se ka marrë edhe pengje, thot lajmi tjetër, pastaj shkon në 10 numri të vrarëve ndërkohë, më falni se i lexova pakës pasi moment në moment pas kanë ndryshuar gjërat.
Pra ka arritur në 10, pasi si duket edhe 2 të plagosur kanë ndëruar jetë, 10 njerëz pas kanë vdekur nga sulmi i Urosh Blazhiç. Ja ku është lajmi më i fundit që tregon gjithçka. Pra ka arritur në 10 numri i viktimave në Beograd, në Mladenc më saktësisht. Vrasës i 10 fisht u bën, ndodhet ende në fshatin Shepshin, ku policia e ka rrethuar, negociatat janë duke u zhvilluar dhe dyshohet se vrasës i ka marrë pengje në shtëpi. Në të shtëna që ka ndodhur në afërsi të Mladen Novcit, kanë mbetur të vrarë edhe një policë dhe motra e ti. Policia ka nisur kërkime për Urosh Blazhiç, 21 vjeçar, i cili për herë të fundit është parë afër Mali Pozhoravecit. I dyshuari është me një vetur të tipit Mercedes. E në sulmin e përgjakshëm, ai plagosi 7 persona të tjerë, mes të plagosurve ka dhe fëmijë. Ai ka qelluar viktimat me automatik dhe dyshohet se ende është i arratisur. Pra siç tham, policia ka shkuar në fshatin e tij dhe ka rrethuar shtëpinë ti ku dyshohet se Uroshi në fjalë 21 vjeçar ka marrë dhe pengje në shtëpi dhe prandaj policia nuk mund të intervenoj. Se çfarë po ndodh në Serbi? Ç'është çmend bota kështu? Çemi çmend edhe ne? Nuk e di. Kjo është epilogu i asaj që ka ndodhur, pra dy sulme shumë të mërshme të ndodhura në pëthuajse 24 orë, të ndodhura në 2 ditë në Beograd, në të njëjtin vend, shumë afër neve në Ballkan, sigurisht që kjo na trondit të gjithve, pasi, si që tham, nuk janë vrasje me arsye dhe nuk janë target të cilët kanë një arsye mes veta, ku e di unë si ta them, përse arsyetohet vrasja ose përse merret pak si më e lokalizuar ose më individuale një sherr i disave dhe aq mbaron. Kjo po duket shumë më e tmerrshme sepse zgjerohet pasaj siç tham më herët, prandaj kemi marrë dhe sociologun dhe psikologun në fjalë për të trajtuar fenomenin, për të trajtuar arsyet pse një 14 vjeçar dhe një 21 vjeçar, dy shumë të rinj, kanë bërë këto gjeste makabër, këto vepra makabër për cilat sigurisht që është tronditur i gjithë rajoni. Ju e dini që në Serbi mbretëron ende gjendja e ditës së zis. Nuk të dëgjova u vlerim nejse. Ende është ditë zije, janë shpallur 3 ditë zije gjatë prej ditës kur ndodhi pra sulmi në shkollë dhe deri sot më duket është dita e tretë. Mirë, ju është moti për këto ditë që i kemi, për të premten dhe fundjavën. Besoj informacioni më i rëndësishëm sot është se si do të jetë moti për fundjavë. E tani do të ndalemi te kalendari historik. 5 maj sot, kjo është data, e shohim cilat janë ngjarjet që janë shënuar ndër vite. Fillojmë me një ngjarje shqiptare. 1942 në ditën e sotme vritet Qemal Stafa. Ishte bashkëthemelues i grupit komunist të Shkodrës, pjesëtar në takimin e themelimit të partisë, antar i komitetit qendror dhe sekretar politik i të rinjve. Gjithashtu shkrues poezish dhe sprovash letrare me pseudonimin Brutus, të cilat u përmblodhen në vëllimin Qortimet e Vjeshtës. Pas vdekjes së tatit, familja Stafa shpërngulet drejt Tiranës në korrikun e 36-s. Në fillim të vitit shkollor 36-37 regjistrohet në Gjimnazin Shtetëror të Tiranës. Me organizimin e Zefmalës, Qemali së bashku me Vasil Shanton, Lukën, Jakovën themelojnë grupin komunist të Shkodrës. Viti 1938 nisi gjuetia e arrestimeve pas prej regjimit të mbretit Zok, prej të cilës Qemali u arrestua natën e 24 janarit të vitit 39. Gjyqi i tij u zhvillua javët e para të shkurtit në bodrumin e Bashkisë së Tiranës, i mbrojtur nga Afsuad Aslani, gjyq në të cilin i pranon të gjitha akuzat dhe dënohet me 3 vite. Me rastin e vdekjes të vëllait, i jepet leje që të shkoj për të pritur. Ndërkohë që ishte ndryrë në njërën prej qelive të burgut të vjetër, i bëhet e mundur të dalë gjatë trazirave të 7 prillit. Dita e vrasjes të tij është përdorur si simbolik për të përkujtuar ditën e dëshmorëve. 1945, në ditën e sotme gjatë fundit të luftës së dytë botërore, fillon kryengritja e Pragës. Kjo kryengritje armatosur nisi një përpjekje rezistentës çeke
për të çliruar qytetin nga okupimi gjerman. Luftimet ndërmjet rezistencës çeke të mbështetur nga ushtria e kuqe sovjetike nga një ran dhe trupave naziste gjermane nga ana tjetër do të zgjasnin afro një javë e në fund të gjermane do të rrihiqeshin nga qyteti. 1955 në ditën e sotme, traktati i përgjithshëm me të cilin Franca, Britania dhe Shtetet e Bashkuara njohin sovranitetin e Gjermanisë perëndimore hyn në fuqi. Ky traktat njohu zyrtarisht statusin e Gjermanisë si një territor të okupuar dhe njohu të drejtat e saj të një shteti sovran. Por këto njohje ishin me kufizime të caktuara që mbetën në fuqi deri në ribashkimin e kombit gjerman në vitin 1990. Në 64, si në ditën e sot, me Këshilli i Evropës shpalli 5 majin si ditën e Evropës. Dita e Evropës festohet në 5 majin nga Këshilli i Evropës dhe më 9 majin nga Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian më vonë filloj të festoj ditën e vetë Evropiane në përkujtim të deklaratës Shuman të 1950-ës duke bërë që ajo të referohet nga disa si dita e Shuman ose dita e Evropës bashkuar. Të dy ditët festohen duke shfaqur flamurin e Evropës, pra kalter blu. 1980 në ditën e sotme, gjatë zhvillimit të operacionit Nimrod, forcat speciale ajrore britanike sulmojnë ambasadën iraniane në Londër pas një rrëthimi 6 ditor. Rrëthimi ambasadës iraniane u zhvillua nga 30 prillit deri më 5 maj 1980, pasi një grup prej 6 personash të armatosur sulmuan ambasadën iraniane në South Kensington të Londrës. Si pasoje këti sulmi, një peng u vra dhe një efektiv i SAS u plagos. Pengmarësit u eliminuan të gjithë. 1988 ka lindur në Londër në 5 maj Adele. Adele është një këngëtare dhe kantautore angleze. Ajo konsiderohet si një nga këngëtarët më të famshme, të muzikës britanike në Evropë dhe në botë. Në vitin 2012, ajo u rendit në numrin 5 në 100 gratë më të mëdha në muzik të VH1-shit. Revista Time e quajti atë një nga njerëzit më me ndikim në botë në 2012-ën dhe në 2016-ën, por gjatë gjithë karierës sa Adele ka shitur rreth 120 milion disqe. Favorite. 1994 në ditën e sotme në nënshkrimi protokollit të Bishkekut mes Armenisë dhe Azerbajxhanit në mënyrë efektive pushon konfliktin e Nagorno-Karabakut. Protokolli i Bishkekut është një marveshje për koshme armëpushimit e nënshkruar nga përfalsuesit e Armenisë Babken Ararksian, Azerbejxanit, pra, dhe përfalsuesi Rusis në grupin Minsk të OSBS Vladimir Kazimirov. Ky protokoll është në fuqi edhe sot. E në 2002, më 5 maj, vdes në moshën 75 vjeçare, Hugo Banzer. Banzer ishte një politikan bolivian, general ushtarak dhe presidenti Bolivisë. A i mbajtë presidencën e Bolivis 2 herë, nga 71-shin në 78-ën si diktator, dhe pasaj përsëri nga 97-ta në 2001 si president kushtetues. Banzer vdiqi nga kanceri mushkrive në një klinik mjekësore në Santa Cruz, e shtrateti u varrosën në varezat e Santa Cruz, pra në Bolivi. Mirë, për shenjat e horoskopit, tu mbyllim pjesën e parë, do të ndalem e pak të ushtrimet të mëngjesit dhe do të kthehemi me lajmet pas Sanitës dhe Majlitës. Oh, happy day.
happy day. Mirë, kjo është kronika e fundit, ti pam lajmet nga bota, nuk ka asnjë gjë të re në këtë mëngjes, kjo ka shënduar sigurisht edhe atë se si është zgjuar sot bota për të 5 majin. Do të vazhdojmë me ca informacionet të tjera që ka të bëj me sulmin e dytë në Serbi, është arrestuar më në fund autori masakrës së mbrëmshme në Serbi me të paktën 8 të vdekur dhe 13 të plagosur. Pra, policia serbe ka arritur të arrestoj pas një ndjekje 21 vjeçarin Urosh Bëj dyshuar për masakrën e mbrëmshme në fshatrat afër Mladenovcit. Ai është gjetur dhe arrestuar afër Kragujevcit. Urosh Bëj vrau 8 persona dhe plagosi 13 të tjerë, 7 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën. Ai qëlloi në tri vende, në fshatin Dubon, Malo Orashje dhe Shepshin dhe mboli vdekjen me armë automatike, duke vrarë dhe njerëz të pafajshëm. Të plagosurit që u dërguan në urgjencë janë në gjendje stabile, përveç 7 që janë sigurisht në gjendje serioze. I dyshuari ka precedent penale dhe është kundër vajtës si lidhur me shkelje të ligjit për armë dhe municionin. Ndërmjet 8 të vdekurve është një polic i ri që nuk ishte në detyrë në atë moment dhe motra e tij. Ai qëlloi dhe fëmijë të pafajshëm. Mëngjesin pas masakrës së paprecedent, e cila pasoi 2 ditë pas tragjedisë në shkollën të Beogradit, ndjekja është ende në vazhdim dhe forca masive policore janë në terren. Më shumë se 600 pjesëtarë të MPB-s po marrin pjesë në kërkimet e terroristit. Operacioni Windwild është ende në fuqi. Të lënduarit sigurisht janë trajtuar nëpër spitale në Beograd dhe në Smederev. Dhe, si që tham, ka shumë forca policore në teren. Kishte dhe ca detajet të tjera të cilat përmbanin dhe identitetin e disa nga viktimave. Kishte vrarë motrën më duket, do më thonë diçka familjar të ti, por sigurisht pasi nuk është zyrtare në të gjitha lajmet, ende nuk është një epilog i qartë se përse ka ndodhur sulmi i dytë në Serbi, i bërë nga 21 vjeçari që tani më është burgosur, pra është zënë pas natës e gjatë. Mirë, ky ishte lajmi i fundit sa i përket kësaj ngjarjeje. E tani, do të flasim pakës për ditën e Evropës. Dita ndërkombëtare, ose ditë e shënuar. Sot në fakt është dita e Këshillit të Evropës, dhe pastaj në 9 maj është dita e Evropës. Por, do të qojmë dhe historikun pse ka ndodhur kështu. Dita e Evropës festohet më 9 maj të çdo viti, megjithatë fillimisht 5 maj ishte caktuar nga ana e Këshillit të Evropës për t'u festuar si Dita e Evropës dhe atë qysh në vitin 1964. Bashkimi Evropian filloi të festonte ditën e vet evropiane më 9 maj në përkujtim të deklaratës të Shumanit në vitin 1950 dhe duke ju referuar asaj si Dita e Shumanit. Për shkak të kundërshtimit kundër adoptimit të simboleve të shtetësisë, miratimi i vitit 1985 i flamurit evropian kishte qenë i mundur vetëm duke shmangur përdorimin zyrtar të termit flamur, në mënyrë që flamuri evropian të jetë akoma zyrtarisht një logo ose një emblem që kanë të drejtë të riprodhohen në copa drejt këndëshe të rrobave. Propozimi për të miratuar zyrtarisht atë si flamuri në BE-s u bë në traktatin për krijimin e një kushtetute për Evropën në vitin 2004, i cili megjithatë nuk arriti të ratifikohej. E në vend të kësaj, traktati i Lisbonës në 2007 përfshin një aneks të nënshkruar nga 16 antarë i cili deklaron si se flamuri evropian, himni, motoja, moneda dhe dita e Evropës do të vazhdojnë si simbole për të shprehur ndjenjën e bashkësisë së njerëzve në bashkimin evropian dhe bestikrin e tyre mes vete. Pra dita e Evropës është data kur u hodh hapi i parë drejt krijimit të asaj që sot njihet si BE ose Bashkimi Evropian. Ministri i Jashtëm pra Shuman ka lexuar për shtypin ndërkombëtar një deklaratë ku i bënte thirrje Francës, Gjermanisë dhe vendeve të tjera evropiane për të bashkuar prodhimet e tyre të qymyrit dhe çelikut, që do të ishte themeli i parë konkret për një federatë të ardhshme evropiane. Vendet të cilave u drejtohet thirrja e Shuman
kishin dalë të rënuara materialisht dhe moralisht nga konfliktet me njëra tjetrën. Propozimi i Schumann ishte krijimi i një institucioni evropian mbikombëtar, i cili do të kontrollonte industrinë prodhimit të qymyrit dhe çelikut, sektor i cili në atë kohë ishte baza e fuqisë ushtarake. E vite më vonë në samitin e Milanos në 85-ën, krerët e BE-s vendosën që data 9 maj të shpallet dhe të festohet si Dita e Evropës. Pra si, bje 6, 7, 8, 9 e martë, të martën është Dita e Evropës dhe sot është në histori, kur dhe për herë të parë është shpalur Dita e Evropës ose Këshilli i Evropës ka filluar të shënoj 5 maj dhe pastaj më vonë ka bërë 9 maj Dita e Evropës. Ka lidhja nga 5 deri 9 maj, disa ditë do të festojmë këtë ditë simbolike e cila e dëgjuam se çfarë. Çfarë rëndësi edhe peshe ka. Edhe një gjë tjetër interesante, të gjithë thot syt nga qielli, kur do të ndodh eklipsi honor, më 5 maj sot. Të gjithë do t'i mbajmë syt nga qielli për të parë eklipsin honor, i quajtur eklipsi penumbral, kur hëna kalon përmes pjesës së jashtme të hijes së tokës, do të mund të shohim në vendin ton rreth orës 19:50. Këtë të premte, hëna do të errësohet, por jo plotësisht si një eklips total. Sipas Time and Date, eklipsi hënor do të jetë i dukshëm në Afrikë, Azi, Australi dhe në pjesën më të madhe të vendeve të Evropës dhe Ballkanit Perëndimor. Eklipsi i majit do të jetë i pari nga ky që nga dy që presim për vitin 2023, ja mu kështu do duket, po, fix. Fix do duket kështu, e kemi edhe foton këtu të artikulli. Pra, eklipsi i majit do të jetë i pari nga dy që presim për këtë vit. Eklipsi tjetër hënor do të ndodhë në 28 tetor të 2023-shit dhe do të jetë një eklips i pjesëshëm që do të jetë i dukshëm kryesisht në Afrikë, Evropë, Azi. Pra do të përsëritet e njëjta si sot. Sot në 19:50, diku në këtë orë, mund të shohim një fenomen natyror që do të ndodhë kur hëna do të kalojë në hijen e tokës dhe do të na bëjë këtë spektakël në qiell. Bukur. Këtu përfundojmë dhe pjesën e lajmeve, tani ndalemi pak te rubrika e din se, mësojmë ca kuriozitete për jetën, për shëndetin e kështu me radhë, dhe pastaj siç u thash në mëngjes kemi një elaborim, një koment profesional të sociologut Ali Pajaziti dhe psikologut Lulzim Urtezani për rastet terroriste ose sulmeve të mëdha që kanë lënë dhjetra të vdekur së fundmi në Serbi. Happy day. Mirë tani është pjesa e materialit ku flasim për rastin në Serbi bashkë me ekspertët të cilët thonë se zbehet tradita e familjes së shëndosh. Kështu kanë thënë Ali Pajaziti, sociolog dhe psikologu Lulzim Urtezani. Ja të shohim dhe më gjerësisht, kultura rinore violente vjen si pasojë e dhunës së masivizuar dhe të mediatizuar në mënyrë ekstreme të shëndruar në pjesë të pamësisë sonë të përditshme. Kështu thotë sociologu Ali Pajaziti, cili shton se agresiviteti i të rinjve e deri te përdorimi i armëve, siç ishte rasti i të riut në Serbi, vjen si pasojë edhe e shkëputjes së lidhjeve mes brezave gjyshëritë prit që dikur i edukonin fëmijët me rrëfime të kuptimta dhe urtësi. E nga ana tjetër, psikologu Lulzim Urtezani thotë se rasti që ndodhi në Serbi na bën të ditur që në këtë kohë të globalizimit kemi nevojë për shumë trajtime në fushën e shëndetit mental, si tek fëmijët ashtu dhe të rriturit. Na duhet më shpesh një trajtim me psikologun, thot zoti Murtezani, e për me gjërësisht të kemi marrë deklarata nga të dytë, nga sociologu në fjalë dhe nga psikologu, si e trajton, si e shohin ata rastin në Serbi. Do t'i ndjekim në vazhdim dhe do t'ju themi mirë pafshin tani duke i uruar një fundjavë të këndshme dhe të shihemi mbarë mirë të hënën në orën 8. Oh, happy day. Jetojmë në një shoqëri e cila është jashtë zakonisht e atakuar nga dhuna e cila është e mediatizuar dhe të cilën e përhapin gjitha andej veglat e ndryshme duke filluar nga filmat hollywoodian deri tek
ata televiziv, serialet, reality show-t, të cilat neve i ndjekim dhe aty shohim vetëm gjak, rrahje, kriminogenitet dhe ekzekutimet ndryshme, ekzekutimet nga më makabre të cilat e prishin trurin e fëmijëve, të cilat janë qenje, themi kështu, të pastra, të cilat regjistrojnë atë që e vërejnë. Pra, pamësia ose vizualiteti i dhunshëm krijon personalitete të dhunshme. Pra, fëmijët i akceptojnë gjërat ashtu të gatshme dhe të paketuara, sikur që i shohin nga filmat vizatimor koreano-jugor dhe japonez, si Dragon Ball, e deri te Terminatori dhe Kill Bill dhe të tjerat. Pastaj një faktor tjetër i rëndësishëm është kriza familjare. Pra, tradita e familjes së shëndosh, e raporteve të mira dhe të mirëfillta mes brezave, është duke u zbehur dhe është duke u humbur. Fëmijët tani nuk rriten pra me përrallat dhe me rrëfimet e gjyshërve dhe të gjysheve, të cilat duke i përkëdhelur ata kanë mbjellur ndjenjën dhe sensin e dashurisë, të afërsisë, të respektit, të butësisë dhe shumë vlera të tjera, të cilat janë konvencionale dhe të cilat i duhen njeriu për të qenë në kuptimin e fjalës njeri, që ai të mos shndërrohet në një monster. Në rastin e Beogradit dhe të Serbisë, një problem tjetër është lokal, krahasuar me atë që e përmendëm më përpara, i cili është pra fenomen i globalizimit, i kozmopolitizmit të kozmopolitanizmit të dhunshëm. Pra, në rastin e Serbisë kemi një afirmim të skajshëm dhe ekstrem të figurave luftarake dhe militante, të njerëzve të cilët kanë prodhuar vetëm gjak në trojt e ish Jugoslavisë, sikur që kanë qenë Milošević, Karadžić, Hadžić, Shqiptar dhe të tjerët, po edhe Golubović nga kohët e fundit. Gjithashtu kemi edhe grupet e tifozve të sportit. Imagjinoni dy grupet kryesore të Serbisë, të cilët e bëjnë, themi mendësinë rinore ose juvenile, janë grobari, pra varmiksit dhe delje të çmendurit ose budallënt, pa të cilat në përndeshjet sportive sillen në mënyrë vagabondeske, të cilat godasin, rrehin të tjerët dhe konsiderojnë si armiq pra palët e tjera në sport dhe tifo grupet e tjera. Gjë që për fat të keq që kemi edhe këtu tek ne, merrni vetëm analizoni emrat e tifo grupeve, do të shihni se vërtet violenca sot është shumë trendi edhe tek ne. Çfarë ne si shoqëri duhet të bëjmë që mos vijë deri te ky rast që ndodhi edhe në Serbi që ishte ditë më herët apo dje realisht? Problemi kryesor që ndron tek familja, sepse familja edukon, familja përgatit, familja gatuan individin dhe personin i cili do duhet që të lëviz, të jetoj dhe të frekuentoj brenda për brenda një shoqërie. Pra, tentimi për të ruajtur familjen e shëndosh në një, e dyta, arsimimi, pra shkolla dhe mësuesi, duhet që të jenë figura që do afirmohen, figura të cilat do jenë kulmore, të cilat do çmohen, dhe të cilat nuk do shndërrohen në pjesët e fundit të kompozicionit. Pra, ata duhet të jenë lokomotiv e proceseve shoqërore, në veçantë atyre arsimore dhe kulturore. Pra,
të gjitha nivellet e shkollimit deri te ai tek ai universitar duhet që të pasurohen me lëndë të cilat kanë të bëjnë me moralin, me moralitetin dhe me etikën. Unë e shokove të fundit diskutohet çështja e heqjes së lëndës së etikës së religjioneve nga shkolla. Një hap ky katastrofal, një hap jashtëzakonisht i gabueshëm dhe destruktiv për shoqërinë. Pra, nuk mjaftojnë vetëm faltore dhe tempujt për të edukuar të rriun. Edhe shkolla duhet që me metoda të tjera të bashkëveproj me instancat e tjera sociale për të pasur neve një qytetar të mirëfill, qytetar të shëndosh, i cili do flas me arsye dhe me mendje dhe jo me pistolet, me pushk dhe me thika. Për ndryshe, neve do të kemi shoqëritë të cilat, shoqëritë e cila do të marë si ikon, si shembull, si model, si modus, vagabontin, rrugaçin e parë të lagjes, të mahalës ton, i cili për mes metodave të ndryshme, i ka bërë lekët, i ka bërë parat, i ka bërë veturat, ka bërë shtëpin, vilën, dashnoren dhe të gjitha i ka, por nuk e ka njerëzillëkun. Çfarë ndikon tek fëmijët që të marrin një hap të tillë deri në vrasje siç ndodhi rasti në Serbi ta dje? Ky rast makabër i cili na befasoi të gjithëve, na bën të ditur që kemi nevojë për shumë trajtime të cilat kanë të bëjnë në fushën e shëndetit mental të fëmijëve, të rriturve dhe kështu me radhë. Për të ushtruar një akt të dhunës duhet të marrim parasysh edhe për të shpjeguar çka është, edhe pse këtu ka një hapësirë shumë e gjerë për të diskutuar, për të deklaruar faktet kryesore. Unë do të mundohem që të përgjigjem drejt për drejt në pyetjen e juaj. Do të kisha veçuar tri faktor kryesor të cilët mund të shpijejnë deri në humbje të kontrollës dhe mund të përcaktojnë që një fëmijë të marë guximin, të merë guximin, të ushtroj dhunë ose të gjuaj me armë ndaj të tjerëve. Kush janë këto faktor të momente? I pari është ajo që ka të bëjë me çka sot fëmijët janë të ekspozuar, çka shikojnë, çka përsjellin fëmijët në rrjetet sociale, në mediumet, në programet televizive dhe kështu me radhë. Ne e dimë se shpeshherë fëmijët përballen me akte të dhunës, me modele agresive, me lojra të cilat kompjuterike, të cilat në një farë mënyrë kanë efekt hipnotizues të sjedhja e fëmijëve. Dhe vazhdimisht të lojra kompjuterike vën në pikpyetje të menduarit racionale duke i hipnotizuar fëmijët. Ky është e para. E dyta, që është një faktor relevant i rëndësishëm, ka të bëjë me ato çfarë përvoje kanë fëmijët. Jo të gjithë fëmijët reagojnë në mënyrë të njëjtë ndaj asaj se çka shikojnë. Por çfarë përvoje kanë? Kjo na bën të ditur një gjë. Janë fëmijët që ndjehen të frustruar, të izoluar, të përjashtuar nga shoqëria, kanë trauma që përjetojnë në familje ose trauma që përjetojnë në shkollë, mjedise, në lagje, kjo është shumë rëndësi, me çka përballen, me çfar eksperiencë, çfar përvoje kanë fëmijët. Dhe momenti i tretë që është shumë i rëndësishëm, ai ka të bëjë me bërthamën e personalitetit. Unë përdori një shprehje që çdo kush ka një vulkan i cili nuk shikohet, një vulkan brenda ti, dhe tani mjafton një shkëndi që të eksplodoj ai vulkani, dikush ka një vulkan mentaliteti, një vulkan shpirtëror të psikopatis, patologjik, i cili në momente të paparashikuara mund të shpërthej në atë mënyrë që individi ja të ndërmerë edhe kësi akte, të vras, të gjuaj dhe gjërat të tjera, që do të thotë se shumë rëndësi është që kjo jetë e brendshme, e padukshme, kjo është me rëndësi dhe kjo fletë shumë gjëra dhe kjo na bën të ditur se sa të kujdesshëm duhet jemi kur i vështrojmë sjelljet e fëmijëve, pasi flasim për fëmijët këtë rast. Profesor, çfarë duhet ndërmerret apo çfarë duhet ndërmarrim ne si shoqëri që mos të vijë ajo që është në fqinj, mos të vijë edhe tek ne?
apo ajo që ka ndodhur në Serbi realisht mos ndodhe tek ne. Sepse jemi mësuar, shohim jashtë në për Evropë, por në Ballkan mendoj se është hera e parë që ndodh një masakër e tillë. Çfarë duhet ne si shoqëri të ndërmarrim që mos vijë deri tek kjo? Si duhet t'i parandalojmë këto dukuri të cilat janë jashtëzakonisht rrezikshme? Këtu ka për shumë për të elaboruar. Unë do të mundohem në mënyrë koncize, vetëm të japë rekomandimet nga këndvështrimi im. Pikëse pari, në qofë se në shkollë, në mjediset shkollës, në mjediset familjes, dhe kështu më radhë, në qofë se të rriturit, prindet, edukatorët, vërejnë, vëzhgojnë, një sjedhje jo të përshtashme të fëmijës, një sjedhje jo të rëndomt, për shembull, një fëmijë i cili është i tërhequr nga shoqëria, një fëmijë i cili është mbyllet me orë të tëra në shtëpi dhe merret me lojra kompjuterike ose me internet gjëra të tjera, një fëmijë i cili vazhdimisht është i izoluar pra prej të tjerëve. Këto na bëjnë të ditur se është një lloj shenja alarmi se ne duhet të fokusohemi te kjo sjellje, se kjo mund të prodhojë gjëra të paparashikuara. Fëmijët të cilët shoqërohen me të tjerët, që kanë një rrjet social, te këto nuk kemi shenja të kësaj natyre. Fëmijët të cilët, individët të cilët janë më shumë të prirur të jetojnë një jetë të izoluar, të vetë izolohen dhe kështu me radhë, këtu kemi një potencial i cili mund të shkaktoj një sjellje kaq të rrezikshme që do të thotë se ne kur do të identifikojmë këto fëmijë si në familje, si në shkollë, mjedise edukative, kur do t'i identifikojmë dhe do t'i monitorojmë, atëherë, me psikologun e shkollës, me psikiatrin dhe me institucionet të tjera duhet trajtuar. Kemi psikoterapi për këto individ, kemi socioterapi dhe gjërat të tjera. Ekziston një mori strategjish përmes të cilave ne mund të rikthejmë, të riparojmë shëndetin e tyre të çrregulluar mental. Kjo është e tëra dhe kjo është përgjegjësia e shoqërisë, që do të thotë se jo vetëm përgjegjësia e prindërve, jo vetëm përgjegjësia e edukatorëve, por kjo është një përgjegjësi e gjithë shoqërisë, dhe shoqëria jonë, në qoftë se me indiferencë reagon ndaj këtyre rasteve, atëherë do të kemi mundësi të mëdha të reprizës. Dhe kjo nuk ndodh vetëm në Beograd, në Serbi, në Amerikë dhe kështu me radhë. Kjo është më se e mundur dhe neve të na ndodhe. Dhe kjo mund të na prek të gjithë prindërve dhe gjithë të tjerëve.